Zotri, un kam të qartë çdo gjë, edhe mos keni dyshim ju që jam 10 hapa para gjithve. E para. E dyta, përpjekja tyre që të merremu me këta karagjoz, që i din ligjet dhe që i shkelin, për shkak se kanë ato karaktere të pështira që kam. Kjo është çështje tyre, un kam punë tjera. Sot më erdhi denoncimi për bypassin te Pelenës, që i bie 27 milion euro për 1.5 kilometra katror, ndërkohë që projekti ka qenë për 10 milion euro. Çdo ditë ne do të jemi duke dokumentuar lidhjet e tyre. Për sa i takon çështjes në fjalë, ju e dini që personi që ka qenë i ndjekur ka bërë kërkesë tek autoriteti dosjes që të njihet sipas ligjit, meqense i është përmendur emri, me këtë dosje. Dhe ju e dini që si që ka bërë dhe i publike, a i sa ka hyra tjetë e protokolli, ka dalë lajmi nga tjetë në përmedje që ka ardhë filan filani. Dhe ata që me urgjensë për një email ngritën këmë parlamentin, me sa kam djeni unë, ende ka u bëtë 3 ditë që nuk i apin dosjen ati që të shkëkoja i vërtet se kush e ka spionuar ati, me sa e di shumë mirë, kur e kanë ndaluar dhe kur e kanë kërcënuar, se çfarë përgjimesh i kanë vënë në dispozicion që ta pranonte këtë fakt, edhe çfarë deponimesh i kanë vënë në dispozicion. Po nëse ju thrasin në prokurori, jeni gatshëm për të shkuar në qytet? Thrasin prokurori mua për këtë çështje. Pasi diskutim në çdo sekond, por autoriteti dosje duhet ta kuptoj që nuk ka prokurori e nuk ka spak që e shpëton nga këto përgjegjësi, jo vetëm ligjore, por në radhë parë njerëzore. Njerëzore. Morale. Për ndoshtë ata, nuk e di, kam familje vetë edhe se kam problem. Familja ime është mësuar, dëgjoj akuza shumë herë më të rënda. Edhe kuptohet që banda që bëri Griseldën me barë nuk e ka problem për të bërë shpifje tila, por nuk e di se çfarë kusuri kanë familjet, atyre e tjerve, që në atë ko kanë qenë 19, që nuk meren me politikë, se kanë punë e tyre, dhe sot i kanë fëmit 26 vjeqë. Përse? Për shkak të lërave mizore, Tedi Ramës, që nuk një ligjë, që nuk një asnjë moral shoqëror njerëzor. A i që shkrenar për babajnë që në 89-ën, vari poetin mes të kuksit, që në ka shesuar shumë për një rast të tilë që pas ka ndodhur në vitin 89. A i që ka zhndruar mas 32 vjetësh Shqiprin nga një vënd demokratik në një regjim patronazhistës që kontrolon dhe ide dhe mendime dhe gjithçka të qytetarëve shqiptar, që ka tronditur shumë nga një rast i tillë. Ai do të rënditë, po të rënditë përfare dhe shumë shpejt, nuk ka patëric që e shpëton atë. Kjo është një histori e përfunduar një herë e përgjithmonë.